Mi mëgjes të gjithve, ju përshëndesim nga kuzhina jonë në këtë ditë të enjte, bashkë me Itën, si gjithmonë gati për të gatuar. Kjo është puna e mëgjesit të ambisave. Vazhdoj unë. Ida po qëron karoton, ta, po e pret në kubik, të cilën nështë da përdorim për qëfarë? Do bëjmë sot një gjyveç me kofsha pule. Është një gatim tradicional që e bëjnë me sa di edhe në zonën, do me thënë, nga zona Çame, dhe një gatim i Greqisë. Po këtu, dhe këtu duket kemi... se janë ato të preferuarat. Ato. Mos janë ato pitet? Petula. Petulat? Jo, sot do bëjmë petula. Se hidës i ka dalë nami. Po, për petula... Hida e petulave dhe e piteve. Për petulat, në fakt, duat ju them që kjo është një recet që e kam shpikur vetë. Dhe këtë recetën e bën edhe mami im, që gatuan shumë herë më mirë se unë, por petullat i bën me këtë recetë, që është një kombinim të cilin e zbulova, hidh shto dhe më doli një recetë shumë e mirë. Se do një në ndodhë shumë, kryojmë një recetë, në ndodhë që kemi gatuar dhe për momentin kemi shtuar disa elementë, por nuk e mbajmë më në shumë, dalë të shtoj edhe këtë, dalë të shtoj edhe atë, dhe testuar disa herë, e kam edhe me video dhe në YouTube të kanali im dhe në Instagram, ka rreth 2 vite që e bëj këtë lloj recete. Atë, të nisim... E kemi dhe këtu për të gjitha anvisat tona që në ndjekin. Jo vetëm anvisat, se në mund të në ndjekin edhe meshkë. Zotrinë që gatuajnë dhe kam pasion gatimin, ne imi presim. Do t'ju tregoj një recetë shumë të thjeshtë për petullat të cilat nuk thithin fare vaj. Atër, okej, të bëj këtë recetën dhe pastaj të vendosin vajnë se bëhe direkt. Për të bërë petullat të cilat nuk thithin vaj, do përdorim 2 kokra vezë. Ja ku kemi vezët, vezët janë të rëndësishme, sepse nuk e lejojnë brumin që të përthith të vajnë. Atëherë, të vezët do shtojmë, mund të abëni me 150 ml, mund të abëni me 200 ml, ose të merë një mas, një gotë, dhe nga jo gotat, me të njëjtën gotë, me të njëjtën mas, kosë. Kosë. Gjithmonë me të njëjtën mas. Kosë. Gjithmon me të njëjtën mas qumësht. E njëjta mas. Pra vezët, kosin, qumështin. 150 dhe në 200 ml. Unë këtu kisha 200 kos. 200 qumësht të ne jemi shumë. 200 qumësht dhe 200 uj. Ja, edhe uj. Edhe uj. Të tre përbërësit. Dhe tani që e bëmë. Gati, do të shtoj mjellin. Mjell dhe rreth 500 gram ma fërsisht kaq. Në të ashojmë, do t'i numërëm me lukë, t'i apim të sakta. 2, lukë plot. 3, 4, 5. E shohim mirë me 5. Që të shikoni edhe atë trashësin e brumit, që është tamam për petullat të tiganit. Në petullat i shuajmë këto, se më shikojmë do njëherë këto... pite që ne i shuajmë pite, me brumin e fort, apo dhe me maja që është pak më i ushëm se sa i forti, por që hapet me duar dhe bëhet i rumbullakët dhe piqet. Po u hapet me duar që e të pite. Sa tham 5 lukë. 5 lukë majë. Vazhdo ti me trazinin se të shumë. Hithti, hith 5, këtu kemi një zarf baking powder ose 2 lukë qaj. Tani, të them të drejtën... mund të përdorim edhe sod, nuk ka asë një problem, unë i kam bërë edhe me sod dhe me baking powder, shto mjellin, 5 lukë të tjera. 7, 8, 9, 10. 10 lukë mjell. Po shtoj këtu edhe baking powder, luhur për pjekje, me them baking powder, sa ashtu do të gjeni në, sa tham 10, kemi 10, ja. Nuk është. Sepse çdo gjë varet nga konsistenca dhe trajta që merë brumi. Pa, atëherë, të shtoj edhe kripën, mos të arëm kripën dhe djathin aty, nuk e kam dzirë për t'ja edhur brënda. Për t'i shëgjëruar. Pa, përse do t'i shëgjëruar, t'i ham live. Pak djath, po më qik mjalt, po janë reçeli që mund të hy në pun të kësa i shëgjërojmë, po më gjeset dhe fundjavës kryesisht ku jemi gjithë në shpi. Unë jam e të kripurave. E të kripurave jemi ne. Ne, të dyja. Atëherë, 10, vazhdo, shto dhe 5 të tjera, Niki. Edhe 5 të tjera. Po, ja. Janë lukë plotë, nëse i shofin zonja. Po, plotë me majë. Lukë të mbushura, sa unë, 2, 3, 13, 4, 5. Kidini 5 e nga 5, ose 10 fillimisht. Jo, tani që do të shikojmë. Ky brumë,
pasi bëhet, do me thënë, më e mira për të bërë petulla është ta bëjmë brumin në darkë, të ditën tjetër në mëngjes, ti skuqim. Ose ta lëmë në frigorifer për për një orë maksimumi. Prapë se ikin edhe këto kokrat e brumit që formohen. Zbuten dhe bëhet një masë më homogjene, kremoze, do akoma. Sa ishim? Po, 3. Dërë tani jemi të 15. 15, 17, 18. Unë a thash të mam 500 gram, por që ta shofim edhe me lugë. Ja. Po. Merë edhe 2 lugë. Përmëmë si ato lojrat me... Jepi. Jepi dhe 2 lugë, po. Shkuam të këtë 20. 20 lugë mija. Po. Ja, kështu dhe më mirë të hedhin zonja, të hedhin brumin avash-avash, si që hodhëm ne. Ja, brumi është tamam për petulla. Po. Si o t'jedhin për skuqe me lukë? Kam arruve në natu se kam halë se më hanë me sy. Nuk do t'a përdosh në gatim për gjyve që. Do t'a përdosh. Po ta në më shkoj pak në hurë, dhe shkoj, më shkoj pak mjel të syt. Edhe prapë, si dje që... Atëherë, Niki, kur e trazojmë shqipë si kryon brumi petullave. Kryon këto. Këto këshu. Nësoret. Po. Bëhet si me... Shikon si bëhet? Po. Kjo është që... Ne edhe mund të këthejmë pak që të shofim, se ne e shofim, por që... Ja, ta një është pamja e qarë se qëfar forme do të marri brumi i petullave të cilat, ta shmë e kemi vendosur vajnë për të... Kryon këto shkëputjet, këto si viza, si fibra, si ta quaj, do me thënë. Si kësho... E kuptuam, dhe po i fjallë nuk po i gjithdojtë se ta bës fjallë. Se dhe këta qunat që janë pas kamerave, duhet i shikojnë këto se, si tha dje, po si i bërë e ti tha tri leqen, ka ishte tjeshtë, ka ishte mirë. Ka ishte mirë dhe ka ishte shpejt. Po, a se kishte mëndje fare, si i kisha bërë. Asnjë thotë, s'kam thënë gjë. Asnjë. Po, tani, e lëma ty, vaj po ndzehet, tham që kur të këthemi pas publicitetit do t'i fillojmë t'i skuqim petullat, që edhe i bërë mirë të qëndrojmë pak minuta, që që në aprisnja ty të tregojmë finalen, momentin kryesor kur t'i skuqim petullat tona. Tani jemi gati të skuqim petullat. Tani do m'japësh edhe një luk tjetër? Që ti shkëputësh. Pa. Edhe ne po presim petulla këshu bufalaqe të ndryshë. Bufalaqe. Të fryra. Atëherë. Do t'i tregojmë zonjave tona edhe recetën, pra raportin e përbërzve. I shtova dhe një lukë mjell. Pra sa vajtëm 21. 21. 21 lukë mjell. Kemi përdorur 3 kokra, 2 kokra vez, më falni, 2 vez të plota. Po. 150 ml qumësht, ose një gotë mesatare nëse e themi me gotë. Po aq kos, pra 150 ml kos, 150 ml uj. Sot i kisha pak më shumë, në fakt, se mora kosin si që kisha marrë me kuti. Po. 190 kishte. Po, afroj pak më tepër, se në base e ke largë këtë. Vazhdojmë me 2 lukë qaj plur pjekje. 500 gram mjel afërsisht, ose për rastin ton 21 luk gjele mjel të mbushra plot, edhe pak krip. Pra edhe njerë, 2 kokra vez, qumësht, kos, uj në të njëtën sasi, 150 ml, 2 luk qaj plur pjekës, 500 gram mjel dhe krip sigurisht për t'i dhonë ato shien. Tani, ja ula pak temperaturën. Do formohet brumi dhe luk e hedhim në vajtë nxet. Ja, ja ku jam petullatë. Dhe nuk besoj se ka njëri që nuk i ka qef petullat, ose nuk i shion ato. Unë si kam patur qef, po me këtë recetën... E zbuluar. I kam shumë qef. Po, tani, heqim dytë parat nuk bojnë i hajnë këshu ata që i gatuajnë. Ku jenë se do digjesh. Êshtë pak e nxehtë, por jemi momenti që duhet të shkëputemi dhe unë mora petullën time. Okej, unë duhet të filloj me recetën tjetër, që është gjyveqi.
dhe do të shkëputim tani, atëherë do skuqim qepën, do skuqim një presh, një qep të grirë, një presh karot. Kaq. Dhe pastaj do kthehemi bashkë me kopshat e pulës. Po. Kopshat perutnina. Perutnina të cilat kanë afatin e skadencës maksimumi 10 ditë. Kjo e bën diferencën mes. Hedhim kopshat në vaj ulliri, do shtojmë qepën, preshin dhe karotën. Dhe karotën, më fal, salcën. Deri kthehemi. Koha e shkëputjes ishte e mjaftueshme që ne të shijonim deri në fund petullat e idës. Ja, këto mbetën, madje kanë mbetur shumë me aq sa ne i shijuam dhe kanë dalë shumë të mira, të buta, edhe brenda janë pjekur. Mund të hap një Ronida ta tregojmë? Po sigurisht, dhe të tregojmë që nuk kanë asnjë pikë vaji, asnjë pikë. Absolutisht asnjë pikë vaji, për këtë i shijuam shumë se një. Dhe të lumshin duar, sekreti i këtyre petullave, sepse në emision dhe kudo në internet mund të gjenden dhe themi receta pa fund të petulla, por sekreti i petullave që Ida solli sot ishte pikërisht e raporti, pra ne shtuam vez, shtuam në të njëjtën sasi kos, qumësht edhe ujë, pa kryp dhe plur pjekës një zarf të tillë ose dy lugë kafeje. Pastaj miell derisa bëma atë brumin e trash. Po. Të tregojmë pak recetën tjetër që është edhe receta tjetër është fantastike. Është gjyveç me kofsha pule. Atëherë, këtu në tigan kam skuqur kofshët e pulës bashkë me një presh të prerë në feta, një qep të that të prerë në kubik dhe 2-3 karota ose një karote madhe ose 2 të vogla mesatare të prera dhe ato në kubik. Tani në pritje dhe 3 thelpinj hudhër. Në pritje unë i skuqa këto, janë gati. Dhe këtu do shtoj është gjysma e kanaçës, e marr domate që mos ta gri domaten, e marr domate në kubik. Pa. E marr një që është shumë cilësore, është shumë e mirë, nga domate italiane dhe del fantastike. Atëherë, skuqim pak këtu. Në fakt unë ja e kam bërë një gabim sot se kam harruar verën. Se do pak verë kjo. E kam shuar, kam verë këtu. Po s'ka gjë. Ta bëjmë pa verë, e shuaj me pak verë dhe... Është fikur. Është fikur? A i që me dhe. Ndërkohë vazhdojmë të përgatisim petullat të tjera. Kemi bërë petullat e tjera. Mund të shoqërojmë me djathë, si që shoqëruam dhe i shijuam ne, por gjithashtu me mjaltë, me reçelin e preferuar të familjeve tuaja. Rëndësishme është sasia që ato të mos fitin fare vaj. Dhe qelë si suksesit, si që thamë, është e raporti për bërëzë. Këtu, 4 kofsha pule, një presh në feta, një qep të that të grirë në kubik, të prerë në kubik, 2 karota të prera në kubik, i kemi skuqur, kemi shtuar dhe 3 thelpinj hudhër dhe gjysmën e kanaçës, ajo ka 200 ml gjysma afërsisht. Këtu tani kam makarona të cilat janë si oriz. Kritharaki, themi. Kritharaki, po. Ja, makaronat. Këtu kam pak më shumë se gjysma e pakos. Dhe këto do t'i shtojmë. I shtojmë tek. Do t'i shtojmë këtu. Të unifikohen bashkë me masën që sapo përgatitëm. Dhe këtë tasin, Niki, do ma mbushësh me ujë. Me ujë të nxehtë që të fillojë zierja. Këtu do shtojmë tani kripën. Tek kjo, do shtojmë kripën dhe do shtojmë piper të zi. Krip, piper të zi. Mase duhet dhe më shumë, është aq, po e shohim. Do ta shtojmë në tavë, sepse këto do t'i kalojmë në tavë. Ja. Si që shikoni. E fillon zjerë. Të ka urdisura në vaj ulliri dhe i bëra për një kohë të gjatë, duke qenë se ne pritëm... Ishim të shkëputur nga... Atëherë, ja. Dhe nuk ka nevojë që të shtohet shumë ujë në fakt, nga që do pishe në furrë, Niki, dhe kur i bëjmë makaronat në furrë, duan më pak ujë se. Apo dhe orizi, nuk do asnjëherë dy gota. Atëherë, ja ku është kjo, Niki. Ja ku e kemi. Mund të bëhet edhe në tiganë, por si që gatuhet në furrë, tavën e kemi aty, dhe do sjellim tiganin këtu. Dhe shtojmë tek. Po, këtë po e lë këtu se kemi, jemi duke bërë. Unë do vazhdoj të merë me petullat. Jemi duke për petullat, po. Atëherë, ja ku është.
këtu. Dhe të marrë edhe këtë lugën që do më dimoj të jetë në tavë. Nga të herë. Të afroj pak më shumë. I pas ke si lugët, mora dy të tjera për ti i ke gati. Shtuar në... Atëherë, masën e hedhim në tavë. Ja ku e keni. Masën e shtojmë të gjithë në tavë dhe do vendosë edhe dy gjethe dafin. Nuk e di Niki, po unë këtë e kam... Kjo është më e sukseshme se sa... Petullat, po. Në sajrë që në nëzirë këtë video, është rinët nga 120.000 persona. Nuk e di pse. Nga emri, nga shia, du t'jetë e shishme. Në nëzirë një herë në tre muaj, dhe një herë në tre muaj, merë nga, nuk e di sa saves, me miras, në dikute 5-6.000, dhe vazhdojnë e shofin, dhe vazhdojnë e ruajnë. Receta është aty? Është e thjesht, në base i kanë gjitur me shien, e kanë provuar një herë dhe është sejvuar nga ndjekset dhe është një gatim në fakt që dhe nuk ka fare shpenzime. Fare. Një qep, një presh, një karot, një qiksa. Me veçanta ishte që unë e bëra dhe me mishvici, sepse del shumë e mirë me mishvici, dhe ajo me mishvici nuk u pa. Nërsa kjo që e kam bërë vjetë në shkurt, kjo ndoj shumë. Me kofë dhe kundës, po. Pa një të vendosin në furë, do t'jetë një gatimi thatë në fund, do të përsithen lëngjët, dhe dini me qëfar hajtë në djathë të barkë. Vetëm me djathë të barkë, da e kemi djathin që e shoqyrëmë me petullat. Për pak minuta, sa shëndrona jo në furë tani? Kjo do 30-35 minuta në 220 grad, tani vartë edhe nga soba që ju keni, se unë nuk kam thënë që kapakun e sobës ma ka hapur e njësë dhe ma ka prishur. Se cila ka sobën dhe temperaturën e vetë në gatimet? Më qëndron pak e hapur. Tre gjethe dafine vendosa duke qënë se tavën e bëra pak të madhe. Nja ku është. Po, dhe qëndrojnë atë bashkë me... Në mëngjes petula, në drek të gjyveqin, dhe... Në darkë pasta një salat. Një salat, ose pak kos, ose një frut. Balkanu.com ju venë ndim për gjitha recetat me përshkrimin e tyre, mënyrën e përgatitjes dhe përbërësit. Ndërko, ju përshëndesim, puna jo në vazhdo në guzhinë, sepse sigurisht kemi akoma... Se ne do bëjmë akoma petula, petula t'i patë nuk fitin asë edhe një pik vaj. Shë, nëse thot në një që pik një vaj... Ju falenderojmë për vëmëndjen, falemderit edhe Idat, lumë shinduar... Falemderit, kalëp shi bukur. Në pafshim. Pafshim. Natyra me bukurinë e saj, na jep gjithmonë atë që na duhet. Mjafton të hedhësh një sy dhe kupton fuqinë e saj. Uji Fab, i mbushur në burimin e nënës mbretëresh në malin e qafshtamës, është uji oligomineral, i duri për të gjithë. Fal teknologjisë On, freskin dhe shëndetin, ju asjell, natyrisht. Uji Fab.